Viti 2018 ka nisur, por dukshëm mbart problematikat e vitit të kaluar. Kjo pasi në Shkodër një ndër problemet më evidente dhe që nuk do shumë koment, është situata e mbetjeve urbane. Nuk flasim këtu për pikat të nxehta ndotje të cilat janë të trashëguara në vite. Ne i referohemi menaxhimit të mbeturinave brenda vijës së verë të qytetit dhe në lagjet më të frekuentuara të Shkodrës. Ajo që është e dukshme është se po mbytemi nga mbeturinat, alsa kantet e para të pallateve nuk guxojnë të hapin dritaret, pasi nuk ajrosen, por mbushen me erë mbetjesh. Ndonë se taksa e pastrimit në Shkodër ka një tarif ndër më të kripurat në vend, kjo nuk shkon në vijë të drejtë me shërbimin. Është e qartë se kompanitë e pastrimit nuk zbatojnë mirë detyrën për të cilën janë kontraktuar, e megjithatë duket se askush nuk lëviz gishtin për të vënë gjërat në vijë. E në fund nga e gjithë kjo situatë problematike, koston e marrin qytetarët që janë të detyruar të bashkëjetojnë me mbeturinat, dhe Shkodra që si kryeqendër veriore, të lë një shije të hidhur me këtë panorama s'pak të denjë për syrin e çdo vizitori.